Deputetja i qanë me dënes gjatë homazheve për Dacin. Familia Daci janë duke pritur një numër të madh të qytetarëve të cilët kanë ardhur për të bërë homazhe për të ndjerin Arjan Dacin. Për të nderuar të ndjerin Arjan Dacin kanë ardhur dhe disa nga deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ndërta ka qenë dhe Besa Gaxheri e cila ka shpërthyer në lot, ndërsa ka shprehur ngushëllimet familjarëve të tij. Përcjellja për në banesën e fundit do të bëhet në orën 13 në varrezat e qytetit të Prishtinës. Arjan Daci, 40 vjeçari, djali vetëm i kryetarit të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, ndroi jetë ditën e shtunë në Brezovicë pas një aksidenti me një ortek bore gjatë skijimit. Arjan ishte i apasionuar pas skijimit dhe ishte pjesë e organizatave të tilla në këtë fushë. Daci ishte zëvendës ministër i Ministrisë së Diasporës dhe Investimeve Strategjike, ndërsa ka lënë pas dhe dy fëmijë. Bashkë me të në Brezovicë është përfshirë në aksident dhe Ardian Bakalli, i cili ka shpëtuar. Për shkak të hetimeve që po zhvillohen në Brezovicë për dy ditë, është mbyllur pista e skijimit.